Kreu i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Artan Lame ka njoftuar sot hapjen e garës për 74 vende të lira pune në të gjithë vendin. Në një dalje për mediat, Lame tha se bëhet fjalë për punësimin e 74 personave në strukturë dhe jo punonjës me kontratë. Të gjithë kërkojnë të zgjidhin nyjen e pronës dhe nyja e pronës zgjidhet vetëm me profesionalizëm dhe pastaj të njëjtët njerëz që ankohen për çfarë kanë hequr, më kërkojnë me amane me dërman të fusë në punë njërin atë tjetrin jashtë profilit. O më thoni të bëj kadastrën, o më thoni të bëj qokat e miqve, të dyja nuk bëhen dot. Kjo ishte deklarata e drejtorit të përgjithshëm të kadastrës Artan Lame në një prononcim për mediat para ditën e sotme, ku njoftoi hapjen e 74 vendeve të reja pune në rang vendi. Njoftimin e përcodhi dhe me një apel që i drejtohet duke nisur nga gruaja e tij, prindërve, kushërive, deputetëve, ish-deputetëve, ministrave, ish-ministrave, të majtë, të djathtë e të qendrës. Lutem të gjithve, miqve, të njohurve, të afërmve, përfshirë këtu edhe gruan dhe kushërinë e mi, përfshirë dhe prindrit e mi, kushërinëve, deputetëve, ish-deputetëve, ministrave, ish-ministrave, të majtë, të djathtë, të qendrës që vinë pa fund të kunë, ju lutem mos më ndërhyni për punësime. Shteti Shqiptar, kadastra shqiptare dhe unë duam profesionist jo miqë. Në kadastr ka me qindra profesionist kokullur, ka me dhjetra shefa dhe drejtor që janë bërë të tillë pa futur mik, por thjesht në forcat krahët dhe punën e tyre. Të gjithë kërkojmë të zgjidhim nyjen e pronës, të gjithë themi që nyja e pronës është nyja më e vështirë për të zgjidhur në këtë vend. Dhe nyja e pronës zgjidhet vetëm me profesionalizëm. Por pastaj të njëjtët njerëz që ankohen se çfarë kanë hequr në vite, vinë dhe më kërkojnë amanë dërman të fusë në punë njërin apo tjetrin jashtë profilit. O më thoni të bëj kadastrën, o më thoni të bëj qokat dhe miqtë. Të dyja bashk nuk mund të bëhen. Lame shprehu shqetësimin që kadastra është përdorur si vend për punësime jo profesionale, të miqve dhe të afërmve. Në këtë pikë mjafton të them se sot agjencia ka rreth 400 juristë të gjitha shkollimeve, që nga ata me shkollat mbaruara jashtë e deri të ata me pasqyra me xhamllëqe. Dhe me gjitha juristë, i vetmi rezultat që ka qënë në këto 20 ca vjetë, ka qënë hapja mira gjyqeve për çështje pronësie me pasojat e trishta që i din të gjithë. Por ka dhe më kej se juristët pas i gjendën pa fund, ekonomist, biolog, historian, sociolog, psikolog, e ku di unë qëfar tjetër duke lënë në minorancë profesionet bazë të kadastrës. Për punësimin e 74 specialistëve në strukturën e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, me profesione inxhinier ndërtimi, arkitektur, urbanistik, geoinformatik, geodezi, topografi. Saktësoj jo punonjës me kontrat, por punonjës në strukturë, 74 vende të lira në rang republike. A i ftoj dje me vajza që kam vullnetin për punë të vinë dhe të konkurojnë dhe të kem besim të kun dhe të këforcat e tyre.